Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës, me qëllim mbarvajtjen e sezonit turistik 2023, kanë finalizuar operacionin policor të koduar Plazhi i Lirë. Si rezultati kontroleve dhe verifikimeve të kryera në bashkëpunim me policinë bashkiake, u bë lirimi i hapësirave publike në vijën bregdetare të Porto Romano, si dhe heqja dhe sekuestrimi i 836 shezlongve dhe çadrave që ishin vendosur paleje. Në vijim, mësohet se nisi i procedimi penal për shtetasit me inicialet. AZ, 23 vjeç, pasi kishe vendosur 88 shezlon dhe 16 çadra paleje. Ndërko, nisi procedimi penal për shtetasin tjetër me inicialet. FET, 27 vjeç, pasi kishe vendosur 152 shezlon dhe 66 çadra paleje. Për shtetasin me inicialet GD, 55 vjeç, pasi kishe vendosur 20 shezlon dhe 20 çadra. Për shtetasin me inicialet LB, 53 vjeç, pasi kishë vendosur 300 shezlon dhe 150 çadra paleje. Plani operacion Plazhi i Lirë vijon. Materialet i kaluan prokuroris pranë juridikcionit të përgjithshëm Durrës për veprën penale pushtim toke.